Gjithsesi, ka qenë përpjekje maksimale të këtij grupi parlamentar ku unë bëj pjesë që ne të dilshim me një kandidat, don edhe në këtë studion e kam bërë thirrje disa herë që Partia Demokratike, opozita të dilte me një kandidat. Kam thënë jemi të dënuar, asherë nuk u dëgjuar nga pjesa tjetër, asherë nuk pati një propozim real nga pjesa tjetër, nga rithemelimi ose nga pjesa tjetër e opozitës. Ka patur komunikim real midis zotit Bardhi dhe zotit Paloga. Zoti Bardhi autorizuar nga grupi parlamentar. Në propozimin e zotit Bardhi, nga që është bërë publike, atë kanë parë që kërkonit gjysmë për gjysmë. Jo, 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 jo. Për fuqia duhet lutem, jo, korrektohet. Jo, atë kemi thënë publike ajo. Po ta them, po jam kemi bazë ta kandidatë të mirë besoj. Lutem, Basir, demokrat kanë pas data. Më fal, po pra, kemi thënë 50%. As më fjalë. Të lutem. Për ta vazhduar. Ka pas përpjekje të sinqerta. Dhe kthehem me bindje absolute se ju e dini, unë besoj në Zot. Për këtë ujë ka pas përpjekje të sinqerta nga grupi parlamentar që ne dalim me një kandidat me një alternativë si opozitë. Nuk është pranuar nga rithemelimi. Nuk është e vërtetë që ne kërkuam 50%, pra zoti Bardhi kërkoi 50%. Zoti Bardhi po, tha 50% të primareve, kush janë i quajmë të mirëqena, 50% i çojmë sondazhe.